Sektori për punë të brendshme në Tetovë ka përforcuar aktivitetet e planifikuara për rend më të madh rreth parkimit në Tetovë. Gjatë aktiviteteve të ditës së djeshme janë konstatuar 17 vetura të cilët kanë qenë gabim të parkuara, të cilët kanë penguar qarkullimin e lirshëm në trafik, kështu që të njëjtat janë sankcionuar në mënyrë adekuate dhe janë ngritur me anë të shërbimit komunal të Karotrecit. Kundërvajtësve janë përgatitur para shtresa adekuate të parapara me ligj dhe do të ballafaqohen me gjoba varësisht se ku i kanë parkuar veturat e tyre, ku gjobat lëvizin prej 45 deri 200 euro në kundërvlerë të denarit ose në këmbim të 20 deri 40 pikave negative. Duke pasur parasysh faktin që vetëm se ka filluar sezoni pushimeve verore dhe pritet ardhje një numri të madh të mërgjimtarve të cilët tradicionalisht pjesën më të madhe të pushimit e kalojnë në vendlindje, apelohet deri te vozicit që veturat e tyre të kujdesen mirë se ku i parkojnë, kryesisht të mos parkojnë nëpër udhkryqe vizëbardha, në trotuare, hapësira të gjelbërta, gjithashtu edhe të shmangen parkimit në korsinë e dytë, shkelje që shumë shpesh vërehet në rrugët e Tetovës, sepse pengojnë parkimin dhe daljen nga parkingjet, veturave të cilët paraprakisht janë parkuar dhe gjithashtu pengojnë qarkullimin e lirshëm të veturave, çiklistëve dhe këmbësorëve në trafik.